drejtë më të kallëzuar, po erdhën. Ka zënë ti, ti çish ke për kung ta pes? Dy kong, çish ke bujt 5 vjet mi për kung? Çe. A u ka dje me gjon? Unë dje i mal. Njëunin me këto, njëunin me këto, njëunin me këto, njëunin me këto, njëunin unë isha. Pes ditë kum rakatel. Men kështu. Ça pa pa. Kotër po bën, njëunin me me çka kështu. Çish mësh. Për çka dhe mi bën të fort kështu, që bazë. Ja ka për kung. Kaso, kaso i ke bën gjin, kaso vjet. Ai ku mojt valla kanë vjet. Se të pas kanë shtirë. Ale, ale, ale ti ka i shiti sa po këqyra, shumë më akur shtjera jo. Sa tre, që kë... Po përja i gori ma se është në naju, se kjo në është e mirë këptar. Që ti pas dolë në të heret, po? Më ka pasakatu, më ka shëj ke vre, më sëske. Kë? Këtu e, këtu e, këtu e, më ka shëj ke që haj ku, ku, u. Po, që aki me bodë? Hajde bo, hajde bo. Djemë që shini? Pupo! Bravo, djemë! Pupo! Po, qëre këmre. Po, ma i rrapet. Po, shka i rrë dhe mu së më le me gjiru, po lep t'ja milioa gjirej. Unë unë vanuva